Kur vdesh baba, vdesh një pjesë e imja. Vdesh pak edhe nana e pak edhe motra me të. Vdeshën këmishat e ti. Vdesh rroga ime e fundit në gjepin e djathtë. Vdesh ditë e bekuar, vdeshën kërkim falet, shuplakat e forta, dëshira që i pata, andra që si pata. Vdesh pazari i mëngjesit, edhe krejt mëngjesi vdesh atë ditë. Kur vdesh baba, ka vdek edhe një lis diku në malin e shenjtë. Ka vdek një mirë, një mirësi, një prall nuk u tregua më. Ka vdek trupi që jeta nuk i dha gjë prej gjëje. Se nuk quhet jetë, kur çdo 5 vjet fatkeqësia gjen paqen e saj mbi ty. Kur vdiq baba, vdiqa cop-cop në tepiu në banjës. U zvarrita deri te rubineti për të larë fytyrë. Për ta parë vdekjen time, për të harruar se trupi po vdiste, po të njëjtën ditë. Kur vdiq baba, kush nuk u kthill më në shtëpinë time. Vdiq zënka e fundit, vdiq një burë studimi për Amerikë, vdiq edhe diploma e shkollës që sot s'është as leck. Vdiqën burrat e dobët të kësaj bote, vdiqën gratë të cilave natyra u dha shkel më shpesh e më shpesh. Vdiqën me babën edhe lumturia ime. Vdiqën detet ku dikur futa trupin tim të pako. Vdiqën fushat ku jam rrit i gëzuar. Vdiqë i dashur jemi harruar. Vdiqë grua ime që nuk do të ekzistoj kur. Me vdekin e babes ka vdek një copë e imja vjetër. Me babën ka vdekur edhe e bukura, kompleti librave të Azrenit dhe kapitali Marxit. Kur vdiqë baba, e ndjeva pickimin e shpirtit dhe shtrëngimin e Zotit. I pash para meje ata që nuk janë të bukur sa ai. Se askush nuk është më i bukur se bukuria hyjnore e babës. Sekret, patë një jetën e mirë, po jo imi babë. Se shumica morën për qafime kur ai derdhi lotë. Se fati ka shëtitur në qytet, këmbëz batur, po babën tim nuk e takoj dot cokaqeve. Kur vdiq baba, zanat e bardha më janë kthyer në gjarë për të zije të gjatë. Kur vdiq baba, krejt orëndit e shtëpis, i kam rrotullu e nuk e kam gjetë. Morë avion e asë në shtetin tjetër për të nuk ishte vend. I mblodha dromcat e mërzis dhe i kapa bashk. I përthekova. Kur vdiq baba, ka vdekur edhe një perendi diku lartë që u lodhë si jetuari. Ka vdekur një eros që ditët e mira i patit e porositura. Kanë vdekur shokët e ti, shoqet, kanë vdekur të afërmit që nuk janë kur të tillë. Kur vdiq baba, u ula buzlumit të lotëve të mi dhe qava.